lajmet të cilat zban mingu këto ditë. Pa, është në rrëtë. Shkojmë bleri me muziken, do më thonë, në lajme do të ndiqni, me ndu thot që e votan presidenti. Ali Ahmeti zbutët para Miskovskit. Më singoni këto lajme. Numërimi i deputetëve në boza partijake jeton. Ja, partija jemi ka marrë 9 plus koalicion. A llogaritën për vlo votat e koalicioneve. Masin do gjoni këto lajme. Baton Haxhiu ka ba një bast me Bashkim Bakiju nga Aleanca edhe e ka humb bastin. Kanë vënë bast këtu Batonin me Bashkim Bakiun për zgjedhjet Maqedonisë. Jepini si është puna? Ky kërkon, ky fot. Statistika tregojnë dhe sondazhet tyne që do i marrin mbi 12. Nëse këta i marrin 12, unë do i thirrë gjithë këta në drek, në shkup, por ky e ka një obligim. Po, mos merret me politikën e tyre. Po qëse merr më pak se 12. 12, po unë çfarë fitoj që vura bastin? Ti do jesh këmbë sa ti do të vëmë. Darkën te unë. Darkën te venduj. A e po, qka tha? Tash, bashkimi i kundërvyet. O, Baton, politikën unë s'pa e lo, po ti ku je hum. O, Baton, politikën unë s'pa e lo, po ti ku je hum. Bravo, bashkim.